Thash, la ilaha illallah, thash, shka u ba. Edhe ti s'ko ke shqiptar, a? Jo, vëlla, jam strek vëlla, unë e zhu bash që Jo, vëlla, po do Kosova. si me ardhë për Arabie. Jo, jo, s'du, unë e du identitetin tem. Edhe në gjuhë teme. Edhe nëse mallkojnë kur des, bile shqip në të mallkojnë. Po tregoj që turqin në Prizren s'ka pas kur as nuk ka. Ata i thonë vetit turk, kanë qef se për mburrje kanë atë punë. A di kush janë? Janë që kanë ardhë pi matit Shqipërisë para lufte, janë Hasjan edhe Opajali që i thonë vetit, që ata i thonë vetit turq. O Zot, i madhreshëm je, farijës, o Zot, kthjelli amenën, bile le ta pranon hoxhonicën, edhe sa për me Jo, la. vëllai, për mua ata pa punë kanë me met krejt. Ju jeni? Farije Elshane Halimi Nga je Farije? nga Prizreni. Shik, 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 vallahi ma dëmo, dëke që Prizrenit je, se di qysh, Se- sera që bapa për vje. Ngam, qysh je? Mirë, faleminderit. E pse zonjat e Prizrenit i kanë flokët e bardha? Nuk e di, nashta të janë shumë që baba s'di. Jo, unë e di pse i kanë flokët e bardha, se i thënë veti tërqelik. Jo, marrë se them, shqiptare jemi çfarë. Oke, ngam. Ku ka tu që marrë në Prizren? Jo, s'ka, po të do po thoj që jena do gjysa po dali që ja, ashtu i i thonë fari. veti, ata kanë qef, mi thonë Po, veti. po, po, fari zoti i vraf që ata që po kanë Po, i qef. vraf, vëlla. Ani njëna the që unë jam, tha, Yri Gyl, Sadik, Sali Gyl, Bil Gyl. Kona Aleksandrit. Bili, bili. Unë, bile Meta, Meta, thash, la ilaha illallah, thash, shka u ba. Edhe ti s'ko ke shqiptar, a? Jo, vëlla, jam strek vëlla, unë e zhu bash që Jo, vëlla, po do Kosova. si me ardhë për Arabie. Ona, Ti të me që to fjalë, si me për Arabie me ardhë, po më dokësh. far fjalë më i thash. Stok fërla, ta Po, la la, strik ba la la. Strik vëlla është mirë me thanë, Mirë. shahadetin on mirë me thanë, ta se dina. Po ma shqip kemi na, kemi shqip Ti edhe. vërtet do kë sikur kinez. Më ka thonë shqiptari i Turqisë që jetë ata. S'ka tha turq tha. Ani, ani, verë që aty që tash ma vë ta bëj tyje. E, qysh, qysh, o, prit, moj, prit, veç pak prit, se është tabër. Uj, shyqyr zotit e jo, la la ba la la, la la. E, a je muslimane? Jo. Shka je? Shqiptar. Shërek, shërek. Muslimane, E pas ke lanë edhe të fejën, a? feja më kalon mu. Qysh më i të latë hangshin dreqin e të hangshin, kuku. Më fari. Jo, po, a di shka, se kom ponë që pi fesë, feja është kundër femnës. Qysh më i feja kundër O, femnës? Diskriminim i femnës, unë e për që ato si... Feja kundër femnës kur së kanë? Ja, gjithmonë. La ilaha illallah, hak Muhammed Po Rasulullah. shumë drejta ne ka ndalu feja, pse po thush? Po ta ka ndalu prostitucionin, sa na lën, femna nuk do të me qitë Ja, komplet ja. kamën, kukin kështoj me ja, dreva. ato, edhe unë jam kundër aty. në E, gjë. a ke Ja. po që këksh edhe ti Ajo muslimane. degenerim, ja, si muslimane, po degenerim është ai. E po, E kur e ke vendos mos me praktiku fejen islame që e ke kuptu që s'je muslimane? po, prej si fëmi, kur kam qenë. Si Po, fëmi? se baba më ka thonë, mos e qonë si fyrë, mos maj Ramazan, se feja na Në kalon Prizren, mrapa. veç pak në Prizren, veç pak veç pak. Feja na kalon mrapa, ka A je e thonë. Prizrenit, a e martu me në Prizren? Jo, unë lindën në rrethin Prizrenit, po E qysh jam rritën në Prizren. baba jët më të thonë, para luftës, ti ke lind para luftës. E më të thonë baba mos u çun si fyr, ne kanë prej kamp mos më çun si fyr. Jo, baballarët tonë ma vizionar kanë qenë se na sot që jemi. Ma dhëtar. Këshyre, këshyre. A tha, ka thonë baba shkoni në shkollë, edhe pasunon në trunin me dije, jo me fe, se feja jo lënë mrapa. Okej, E, besoj Zotit, ka thonë, lidhu direkt me Zotin, e jo me xhami as me kish. okej, nga. E tash, kur të martu, kur të deksh ti, se e martu me je. E, po. Kur dek ti, Po. me shka ke me hinë dhe me hoxhanic, a me pop? A, me asnjë. E, kush ka më ta ka të Familja. vorri talkinin? Ja, s'kam nevojë më kënu, në gjuhën e huj se se kuptoj as veç kam Po ti thonë. se kupton se ti e gjenaze, as gjenazja nuk e kupton, më kur s'pas nani gjenazja mu që me thënë, unë falë s'pas marrë vesh. Edhe është emnin ku e din ti që se... Ku, ku ja bone, kom pa gjenaze, gjenazja nuk fol. Unë e kam e fol. Ku, ku? Ishalla, more zot nuk qëllojnë qatë vërrim se pas na me ik. Ku, ku? Gjenaze, a ke pa ti në gjenaze të fol? Unë e kam e fol. A di që ishë kam më vorrusën e? Ha? Fluks me një Nëse e kam burrin gjallë, ma, nëse jeton mas me, kam ma lexu një biografinë teme që atë. Po? Kush jam kone shka edhe çfarë Po, gazeti që po kam të emrin? bërë shkretit e Që po të emrin? Farije, oj Farije, nga shka po tham ka hek burrët si dreqin erguri. Po që ato po Oj tham. Farije, zotin se ke di që o zot, Po po që ato e, e, një guri ma shumë për ty, bom. Oj Farije, s'ke shku kur në xhami, edhe një guri për mi, bom. Jo të dhe. Oj Farije, a po të pëlqen këto vargje? Ti thu, jo vëlla, s'po më pëlqen, kur të nina na për mi dhe. Ah, na shti kina më ta shti një zorë, e më të ngu kështu, a po të pëlqen ajo. A ki me hinë dhe me senek? Po. Me seneka? Me- Ah, me e kuti, pas ke me kuti. arallek aty. Me kuti. Me ko, po kostia seniki njëjtë janë, E, po, ti me koti se pas me kemi. fol shqip. Do me thonë, Flo fol shqip breve. jo, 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 unë shqip jam të Ja, fol. që pa me përzin shtash. Ngam, e, ki me hinë dhe me thonë, me, me arkival. Me, me kuti. Me, ko, jo, me Shqip. koti, koti është na i thëna paket. Të paketa sa madhe vin he. Letrës. A ki qef me asistentien e rrethëm re? Ja, nuk do. Oh, e për mi vërë, shka ki qef më të vënu? Emnin në shqip, e mbi emnin. E qëfar që ke pas emnin para lufte e mas lufte, e ke ndru emnin? Jo, jo, sekund. Po, kom ndru para martese, mas martese, po... E, Vesh mbi emnin e ke ndru? Mbi emnin, jo emnin, se kom ndru. Emnin do me thonë, qatë emën ki qef më të vënu të vorri aty? Qa? Që emnin tanë, jo emnin e, e Makbulës. E, Jo, jo, emnin tem, për E fat thash na keq, shti ki qef për më ta- fat- Për fat keq se di, e, Mos ki qef më ta bo emnin Ajraz? Jo. Roja pare e emnit ka kuptim shqip se farë. Po, Po? kjo e mrapa tani e, i A, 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 gom, a do më ta bove që shkurtimisht në emnin, më ta lënë të vorri emnin, edhe që, oj faroshe. Që më të thonë, që më të thonë, oj faroshe, dash fare, dash edhe lëvër, po na, po na përzihesh. Des, në s'ka desh, ka dush. Seriozisht, a, a ki qef më ta bo një emër për gdhels kurdele? Jo, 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 s'du. Jo. E di më thonë, Ja. zonja kurdele, a ki qef të, të vdesësh në këtë varë? Jo, jo, s'du, unë e du identitetin tem. Edhe në gjuhë teme. Edhe nëse mallkojnë kur des, bile shqip në të mallkojnë, po jo, jo arabisht. Jo, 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 kërkos të mallkon, Nuk du gjenazja nuk arabisht. mallkot, strek folla. Po s'dihet, nështë ne kush. Ja, ja, Po bile gjenazja. shqip në të mallkojnë, e jo arabisht. A ki reja? Jo, s'kom. S'ki reja. Uh, ki fëmi? Jo. A, okej, s'ki fëmi. Se thash na shti rejat e tua ki qef më të thonë, hakshin 7 milion dreqe. Po që ato s'kom desht me bo, mos më mallku kërkush. Shyre shejtan, ka fari? Oj, fari me synin e zi, kë kështë shejtan, moj ti? Jo, më gjelbër t'i kom. Jo, valla, syti paske, syti paske taman si tabuti. Fari, Jo, gjelbër së du, më... Jo, jo. Je, je shumë e mirë, je shumë e mirë, uh, zoti trujt. A ki qef me zi havëll kur dekshte? Jo, bres. Po ku me zi havëll të si je musliman, e veç musliman zin havëll. Po, dhe... As ki qef me dhon sheqer, as kështu kur gjon. e, Po, nej kafe, nej çaj. Jo, nej- nej- nej filxhan raki. Një banket me një drejt Shik, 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 banket për djeka. I lo të po, që aty sa me, me dhënë një Allah, ila, po me jep mu që të paret e dekastane, unë ta baj një parti kështu, i thiri këtë misat edhe veç baj parti për, për shpirtonin, se E je për... parti po kisha pasif. Po. Edhe ti, a, jo, inshallah s'vjen ti, gjenozja ku vjen? Ani ti me orë si gjenaze, aty kamën, vit vit e vinë qefin, aty më na trishtu. Jo, shtjellën nuk jo. Jo, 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 Po, ti më ardhe pështjell ashtu, ti më ardhe pështjell na ikni ket. Ngam, a ki qef kur deksh më ti dy bust? Po. Seriozisht? Po. Me farë ngjyre ki qef më ti bë bust kur deksh? Me çfarë do s'ka do? E gishtat me vëlla kështu më ti vënu thojte kështu fenerem na i dy shnulla. Jo. A ki qef më t'i vnu një dy lokma, në aksham kur deksh, deri për nesër më t'i bë flokë fitile. Për tesha ka, se nuk du ceremoni fetare. Kështu, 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 ti s'do me hi kështu me, me, me të prit, me karrik, me të thonë që ke dek. S'do na, Allahi na ruajt. Kujdes. Ha? Kjo vetë po thotë se s'po tham unë. Ja, jo, s'e kom frikë, s'e kom frikë vdekjen. Unë e vëlla tutna shumë pi vdekës. A, jo, unë jo, se. Jo, nuk e di pse kom, pse jam kaq trime, nuk e di. Shka ki qef ti, kallzove që ta kallzove. Uh, ki qef me fistan me hin n'dhe, a pa fistan, me qefin? Po, du as qefin, as... A me kule, me tesha, ku vesh kule me tesha normale, me tesha normale. Me tesha normale. Po. E çantën, a ki qef me marrë? E se po më thirr shoqja. He, ta zemrën, Faleminderit shumë. Na ke knaq e Zoti t'rujt e faleminderit shumë. Inshallah more Zot, ta kthjell Zoti menën e bile thurçi me hoxh e hoxhanica më t'la. Qysh, jo hoxhanica kam qef më t'la. O Allah hile. Jo, më se. Më më t'la veç hoxhanica mos më t'la hoxha se marrë. Se më dhon para hoxhanicës në Jo hoxhanica e pagun komuna. Hoxhanica Unë s'e di a shka flet, ajo shka më Jo, Hoxhanica s'po folke kurgjo, jo, a veç thot Hoxhanica, thot, kjo që ka dek, kjo gjenaze. Jo, thot, në fund thot 100 euro, kushton në 2 Jo, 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 gjenazja, e lënë komuna e pagun, po, komuna nuk e pagun. Ja, unë s'kom qef me shfrytzu komunën, kur des, ja, ja, po, kur des ti më koshe, më ja i koshe. Ja, me pare taksapagusve nuk du me, me kry vorrin. Ajo kontribut yt? Jo, s'du, ato du me dhonë komunës. Komunës, ai komunë, e komuna e Prizrenit, ja? Ai komuna e Prizrenit, ngoje mirë ku dek që kjo, plus 100 euro i keni bonus. Bonus, po mani për vete se unë pe fali aty në që s'kan. Që sa mirë, po, e, që kjo ide. E, kështu, a ki qef me ta knu naj hatme, a naj, naj jasin, a naj... Në plase, që tash, a di ma afrove dekën, ma afër, ma prune. E, kur po përmen, veç pa, kur po përmenë Zotin s'pe do, a kur po përmenë Zoti, po thu ka dash dhe ma jo, afroj. Jo, Zotin e du e besoj, po që to hatme, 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 më përmenë besoj. E hoxhës e hoxhanicës, pse s'i beson një hoxhës, ose një hoxhanicës? Se more mi besu hoxhës. Lutjet, unë ja bëj shqip Zotit. Edhe Zoti Qysh e bani lutje? Qysh e bani lutje ti? Jo, unë s'i tregoj se ato më vjen... Që unë e tham, o Zot, po shërizon e o Zot, i madhërishëm je. Jo, Që po të emrin? Jo, Që po të emrin? O Zot, i madhërishëm je, Farijes, o Zot, Kthjellja menën, bile le ta pranon hoxhanicën, edhe sa për me la. Jo, vallai, për mua ata pa punë kanë me met krejt. Hoxhanica ta. Edhe hoxhallarët. Bankrotojnë. Koko, e, Zoti t'rujt, e inshallah, njihemi me të mira. Fol në shqip, mendo në shqip. Jo, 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 shqip, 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 shqip. Po hoxhanica shqip më i fol. Po, ka, po tregoj që turqi në Prizren s'ka pas kurrë as nuk ka. Ata i thojnë vetit turk, kanë qef se për mburrje kanë atë punë. A di kush janë? Janë që kanë ardhë pi Matit, Shqipërisë, para lufte, janë hasjan edhe opojali që i thënë vetit, që ata i thënë vetit turq. Veç edhe në tur, edhe në, edhe në Prizren, nuk ka pas asnjë njeri që ka thonë mos besoni në Zot. Ja, ja, unë i besoj Zotit, unë, ja, ja, unë e Prizreni janë musliman, unë e kom ditë ja, ja. që janë musliman, edhe që jeni se jo, kur jo. muslimani janë bo, as vetë nuk e, a di kush janë bo musliman, ata që nuk... Allah hile ditë Bajrami jo, që s'e feston. S'e festoj hiç. Qysh më i? Se sa fest... Unë festat kombëtare të mia t'i festoj. Cilën festë e feston që më të thonë për haj Bajramin qatë festën tane? Po, si bjen ajo se e festoj 28 nëntorin, e festoj 5 6 majin, 5 majin, 6 majin. Qik, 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 Shën Gjergjin e feston, a? A lahesh me lule, hala? Aja, nuk është Shën Gjergji fest, fest, që ashtu ka një... Ja, ka do me thanje Shën Gjergji, ka do me thanje të madhe. Ja, e Gjergj Kastriotit. Po, edhe mu la me lule, mu prek me hithi për shnet. Edhe për që ato shën e ka emrin, Shën Gjergj, po. i shejt, Gjergj i shejt. O, qerra. E, shko, shko, shko se me te valla që tri herë ditën e mirë të më thamë. Se, kom marrë misafir te shoqa e... Valla, i thë, shka hup më së gjithë, për po inshallah e gjonë shoqe.